Përshëndetje. Në vim të vlerësimit të situatës epidemiologjike në lidhje me infeksionin SARS-CoV-2 dhe smundjen COVID-19 në Shqipëri, në mbledhjen e ditës së sotme, Komiteti Teknik I Eksperteve vlerëson se në vend ka një rritje të lehtë të disa indikatorëve monitorues të situatës, siç është rritja e numrit të rasteve të reja ditore dhe ajo e incidencës javore. Por, pavarësisht kësaj rritje të lehtë në këta indikator, ndërthurja të gjithë këtyre indikatorëve tregon se vendi vazhdon të mbetet në një situatë të qëndrueshme epidemiologjike siç ka qenë ajo e një jave më parë. Ndërkohë, në rajon, në Europë edhe në botë, vjet re një shtim I konsiderueshëm I numrit të rasteve të reja ditore dhe të incidencave një javore apo dy javore në vendet përkatëse. Siç është bërë me dije, tashmë në Shqipëri është vërtetuar zyrtarisht nga spitali nga laboratori virologjisë të Spitalit Charité të Berlinit, dyshimi I Institutit të Shëndetit Publik për praninë e variantit Delta të virusit në Shqipëri. Kampionet e dërguara kanë qenë nga disa rajone të vendit, gjë që tregon që virusi qarkullon gjërësisht në Shqipëri. Por, për të pasur një pamje më të qartë në gjuhën e shifrave, në lidhje edhe me situatën epidemiologjike, pra në lidhje me indikatorët që monitorojnë të situatë, gjithashtu edhe për të dhënë një informacion më të holësishëm për procedurën edhe për rezultatet më në detaje të pranisë së virusit Delta në Shqipëri, profesori Shfiso do ta bëjë këtë gjë. A se diçka më mirë këtu? Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Në dritën e zhvillimeve të reja, të cilat ishin të paralajmëruara nga sinjalet e pazakonshme dhe dyshimet e arsyeshme në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik, pas dërgesës për sekuencim genomik, ka ardhur përgjigja nga Charité Berlin për variantin Delta. Por në fakt, për para se të themi disa detaje të raportit teknik, të desha të sillja në vëmendje situatën epidemiologjike në vend, e cila ka shënuar disa rritje në raport me incidencën, e cila tashmë është 10 për 100.000 banor, mesatarja ditore është rritur nga 13 deri në 27, numri total I rasteve aktive rezulton I rritur nga 272 në 210, numri bashkive të cilat janë përfshirë nga rastet e reja ka shkuar në 10, ndërkohë që vijojmë me të njëjtin raport femra meshkuj për infeksionin 52 me 48 dhe në shërbimin e smundjeve infektive gjenden të shtruar 9 pacientë. Nuk fatmirësisht nuk kemi pasur raste fatalitetesh për javën e 30 dhe një info të shkurtër në raport me vaksinimin vijojnë të shtohen numrat e personave të vaksinuar me dy doza ka arritur në 496.714 dhe 500.000 ndërkohë që ka një total prej 1.611.550 raste të kryera në totalin e tyre. Është e rëndësishme kjo për të kuptuar që procesi I vaksinimit po vijon jo vetëm me shpejtësi, por edhe me ritme të larta, falë kjo edhe fushatës vaksinimit e cila është në një kuptim jo konvencionale, duke përfshirë ditë vaksinimi, ja vaksinimi, vaksinim në komunitet dhe vaksinim dermëder. Përsa I përket variantit Delta, si që thash, dyshimin I arsyeshëm është tashmë konfirmuar dhe në njësinë e survejancës laboratorike të smundjeve emergjente virale, ne kemi përdorur kitet e reagjet avangard në linjë me kërkesat e CDC-s dhe për të cilat kemi qenë vazhdimisht të furnizuar, të cilat kanë qenë një mbështetje për të dyshuar
raste të cilat nga pikpamja klinike dhe epidemiologjike kanë bërë sens. Ky është një proces I cili është pjesë e punës së Institutit të Shëndetit Publik, Departamentit Smundjeve Infektive, njësisë së smundjeve emergjente virale, surveancës laboratorike. Në Charité u dërguan 21 mostra klinike nazale dhe faringeale, të cilat kanë rezultuar pozitiv me metodën e real-time PCR. Këto janë mostra të cilat ne jemi si të thuash, vënë më njanë për periudhën 1 qershor deri në 12 korrik, kur kemi filluar të shikojmë edhe sinjalet e pazakonshme. Është pa diskutim mbase më tepër ka më tepër detaje teknike, por unë nuk do ndalesha në to, do thosha që e rëndësishme është që në këto mostra ne I kemi gjetur në një përhapje në qytete si Tirana, Elbasani, Shkodra, Lezhë, Kavaja, Gjirokastra, Korça, Peqini, Mati dhe Vlora, me numrat vegjel natyrisht, por gjithsesi këto janë mostrat për cilat të kemi marrë përgjigje. E rëndësishme është që të kuptojmë që të gjithë kjo përpjekje ka një vlerë të veçantë për atë çka e kemi sjellë në vëmendje në mënyrë të përsëritur, që është vaksinimi masiv I shoqëruar me masa të cilat janë në fuqi, por kërkojmë me përulësi nga qytetarët të zbatojnë sepse të gjithë rekomandimet e autoriteteve ndërkombëtare, të cilat drejtohen dhe monitorojnë ecurinë e pandemisë në vendet caktuara, kanë kryefjalë të bisedës së tyre, vaksinim, kjo e bashkërënduar dhe me masat. Është një mundësi e shtuar këj komunikim publik sot, për të kujtuar se nuk kemi përfunduar me pandemin e COVID-19 dhe ajo qka është më rëndësishme është që nëse për një moment të caktuar haruam që jemi në këtë situatë, qarkullimi I këti varianti të regon që ne nuk e kemi përfunduar të detyrë, prandaj na duhet spari të gjitha rastet të cilat kanë problematika të ngjashme me infekcionin e COVID-19, personat të karantinohen dhe për shenjat dhe simptomat e tyre të drejtohen mjekut të familjes. Së dyti të gjitha ato rastet të cilat kanë nevojë për një ndihmë të shpejtë dhe të specializuar mjekësore, sepse jeta vjet në rrezik, të telefonojnë në numrin unik të urgjencës 127. Të mos harojnë që mbajtja e distancës, vendosja e maskës në ambientet e mbyllura, respektimi I orareve të përcaktuara, higjiena janë dhe mbeten kryefjalë, sepse në fund të ditës, ashtu siç edhe përmendëm më parë, së bashku me vaksinimin mund ta çojmë përpara. Do thosha që ky proces, I cili ne e kemi kryer tashmë për partinë e parë të mostrave, vjen, ne jemi të mbështetur edhe nga CDC-ja për të quar në mënyrë të përsëritur mostra, sepse kjo është një mënyrë për të monitoruar këtë lloj situate. Nga ana tjetër, të mos harojmë që një rol shumë të rëndësishëm në të gjithë këtë proces luajnë qytetarët dhe ajo që unë do të kërkoja do të ishte që në fund të ditës ju lutem të mos anashkaloni këshillat e autoriteteve shëndetësore dhe nga ana tjetër të vaksinimin, nëse keni kryer dozën e parë, mbajeni kalendarin, kryeni edhe dozën e dytë. Diskutimet për vlerën e personave e vaksinimit në ecurinë e smundjes së COVID-19 I kemi sqaruar, do vijojmë të sqarojmë për publikun, por një gjë s'to e të harojmë. Personat me dy doza vaksine kanë shans minimal për të bërë gjëra drastike në shëndetin e tyre për sa I takon COVID-19. Faleminderit. Faleminderit Albana për paraqitjen dhe natyrisht për mesazhet e rëndësishme që u transmetuan.
Ndërkohë, një nga indikatorët e rëndësishëm të vlerësimit të situatës, natyrisht që është ai i numrit të shtruarve në spital dhe gjendjes së tyre, dhe për këtë do të na informoj mohësisht profesori nderuar Dimitër Kraj. Si që tha nga doktoresha Albana, në spitalin COVID-1 të Tiranës, ndodhen të shtruar 9 pacientë. Stilët kanë këto karakteristika. Gjendja e tyre e përgjithshme është e kënaqshme, pavarësisht se ka diferenca nga rast në rast. Vazhdon po ajo situatë epidemiologjike këtyre rasteve të shtruar. Nuk janë pacientë që janë vaksinuar më parë apo kanë kaluar smundjen. E përjashtim të një rasti, i cili ka bërë vetëm një vaksinë, dhe atën e ka ndërprerë, nuk ka vazhduar të bëjë dozën e dytë të vaksinës. Mosha e smurve vazhdon të jetë pak a shumë ajo që ka qenë edhe 2-3 javët e fundit, mbi 69 deri në 77 vjeç. Situata gjithsesi në përgjithësi është e mirë, nuk kemi pasur edhe javën që kaloi raste shumë të rënda që quhen kritike, nuk ka pasur vdekje, kështu që mund të themi që pavarësisht se situata e shtrimeve dhe e gjendjes spital reflekton këtë prirje që po ndodh këto 2-3 javët e fundit të shtimit të rasteve, reflektohet kjo, por nuk reflektohet në forma të rënda, forma të dekipruse. Faleminderit profesor. Atëherë, siç u boi qartë edhe nga indikatorët e prezantuar, u vure që vërtet që ka një rritje të numrit të lehtë të numrit të rasteve. Shtrimet në spital që janë indikatori më rëndësishëm vazhdojnë të mbeten në nivele mjaft të qëndrueshme dhe më të ulta në krahasim duke në raport me numrin e rasteve të reja, dhe ajo çka është më rëndësishme vazhdon të mbetet që numri i rasteve të shtruara, pra të atyre personave të cilët somuren më rënd edhe kanë nevojë për kujdes spitalor, janë persona të cilët janë të pavaksinuar. Pra, vjet re që rastet po rriten edhe në rrath të parë në komunitetin e personave të cilët vazhdojnë të mbeten të pavaksinuar. Pra, duke u mbështetur në të situatë epidemiologjike, Komiteti Eksperteve mendon që pavarësisht se në Shqipëri është i vërtetuar tashmë dyshimi dyshimi i fort dhe i mbështetur nga laboratori i virologjisë të shëndetit publik për prezencën e variantit Delta, mbrojtja është njësoj dhe niveli i masave nuk ka asnjë arsye objektive që të ndryshojë. Pra, masat për të vazhduar për të mbajtur situatën në kontroll do të jenë po ato të cilat të kanë qenë më parë. Pavarësisht nga qarkullimi i variantit Delta dhe pavarësisht faktit që dihet që një nga karakteristikat e këtij varianti është fakti që ka një infektueshmëri më të lartë, mbrojtja për këtij varianti është e njëjtë si me të gjithë variantet e tjera. Pra, ne mund të mbrohemi fare mirë nëse do të zbatojmë me rigorozitet ato masa të cilat me shumë kujdes janë përcaktuar nga ekspertët tanë që janë pa dyshim mbajtja e maskave që tashmë fatkeqësisht nuk po vjet re, pra mbajtja e maskave në ambientet e mbyllura, siç janë qendra tregtare, siç janë sidomos siç janë aeroportet, ndalimi i grumbullimeve më të mëdhaja se sa ato që janë të rekomanduara në ato të 20 prillit dhe vazhdimi i orës policore do të mbetet nga ora 24 deri në 6 të mëngjesit duke u shoqëruar me orarin e muzikës deri në orën 23. Pra, të nderuar qytetar, do doja të bëja edhe një herë një apel që e vetmja mënyrë që ne kemi për të mbrojtur edhe nga ky variant i ri është padyshim vaksinimi, i cili nga analizat që janë bërë është i vërtetuar që të mbron nga humbja e jetës, është i vërtetuar që të mbron nga shtrimi në spital dhe është i vërtetuar që të gjitha llojet e vaksinave të mbrojnë një lloj. Prandaj, le të përfitojmë edhe nga vazhdimi i javës së vaksinimit të hapur dhe të gjithë ata qytetarë të cilët janë në moshën mbi 18 vjeç dhe që ende nuk janë vaksinuar, të paraqiten pra qendrave të vaksinimit vetëm me kartën e tyre të identitetit. Vetëm kështu do mundin që ne të mos
të vazhdojmë të kemi një situatë të qëndrushme, të kemi një verë të mirë dhe natyrisht pasaj edhe një dimër shumë të lehtë se sa i kaluari. Ju falinderit. Nëse do të ketë më një pyetje nga gazetarët e pranishëm, ju lutem me radhë. Ornela Joti, gazetare nga 2CNN. Zonja kryetare, ju bëni vazhdimisht thirrje në lidhje me vaksinimin e të rinjve. Dihet që deri tani duket se ata janë më hezituesit. Si do të bindni të rinjt për të vaksinuar me të dyja dozat anti-Covid dhe ndoshta nëse do të vijojnë të jenë po kaq neglizhent, do të shkojnë drejt vaksinimit të detyrueshëm? Ndërkohë një pyetje kam edhe për doktor Eshbinon. Referuar numrit të infektimeve dy javët e fundit, por ndoshta edhe pas konfirmimit të Deltës. Personat e infektuar me Delta janë të vaksinuar dhe cilat janë vaksinat që ata kanë marrë ndoshta për të patur le të themi një përshkrim që ku kanë ndodhur infektimet me Delta. Dhe një pyetje tjetër kam, meqense ne jemi referuar, kemi marrë për model Turqinë dhe Turqia e fundit ka nisur të vaksinohet me dozën e tretë Pfizer të gjithë personat mbi 50 vjeç që kanë marrë dy doza CoronaVac. Meqense ne marrim CoronaVac-un nga Turqia dhe si model kemi ndjekur Turqinë. A është e nevojshme që të marrim një vaksin të tretë apo një dozë të tretë të një vaksine të fortë siç është ajo e Pfizerit? Faleminderit. Faleminderit Ornela. Atëherë në lidhje me pyetjen e parë, në lidhje me sensibilizimin e të rinjve, unë do thosha që sensibilizimi për efektin e vaksinimit nuk është vetëm i Ministrisë së Shëndetësisë, sepse betejë me koronavirusin nuk është vetëm e Ministrisë, por e gjithë shoqërisë. Pra, pavarësisht mesazheve që jepen vazhdimisht nga Ministria, duhen që këto mesazhe edhe të transmetohen nga media, jo vetëm nga media, por nga gjithë shoqëria në lidhje me rëndësinë e madhe që ka vaksinimi. Dhe vetë raportimet tona ditore, edhe këmbrit e komiteti, edhe daljet publike që bën Ministria në media, dhe mënyra se si e transmeton media, pa dyshim që janë një element i rëndësishëm që të rinjt të vaksinohen. Por në të dhëna që ne kemi, duke qënë se ka qënë me fasha, vaksinimi ka qënë me fasha moshore, unë mendoj që në vaksinimin e hapur, numrit të rinjt të cilët janë paraqitur pranë qendrave të vaksinimit krahasuar, do të thonë parë natyrisht që është i mirë. Dhe mendoj që të rinjt tan e kanë kulturën shëndetësore dhe kam besoj kulturën e vaksinimit, unë jam e bindur që nuk do të jetë problem për Shqipërinë. Kështu që nuk do besoj që do të shtrohet për të rinjt problemi i vaksinimit detyruar, sepse jam e bindur që si rini e kulturuar që është do ta bëjnë me sepse duhet ta bëjnë, sepse kuptojnë që duhet ta bëjnë. Ndërsa Ne dim, jemi në situatë në një vëndi i cili ka një tradit të mirë dhe të matshme të asaj që quhet mbulesa vaksinale. Pra, edhe të rinë tanë din nga një sistem në të cilin programi vaksinimit, cili është për të marrë shëmbull dhe mbulesa vaksinale aktuale, të regojnë që ne nuk kemi të njëjtën vështirësi, ne nuk përballemi me anti-vaksin si që janë përballur të tjerë. Kështu që unë jam me doktor Eshmirën, t'ju japim shansin të rinëve nëpërmjet ditëve të vaksinimit të shkojnë, ata do përgjigjen, sepse ka edhe një background, më thonë za historik të kësaj çështje. Faleminderit. Janë 6 raste të cilët kanë qenë të vaksinuar, 2 raste janë raste të cilët kanë lidhje me udhëtimin në Mbretërinë e Bashkuar dhe kanë qenë të vaksinuar të dyja rastet me AstraZeneca në Mbretërinë e Bashkuar në muajin prill. 2 raste të tjera kanë qenë me Pfizer, vetëm me një dozë, të vaksinuar në Gjermani, por që bien brenda 10 ditëve të periudhës së inkubimit, domethënë që nuk ka krijuar mbrojtje. Dhe 2 raste të tjera kanë qenë të vaksinuar me 2 doza CoronaVac. Pra, këto janë të dhënat në lidhje me vaksinimin tek personat ku është evidentuar virusi Delta. Pavarësisht, të gjitha rastet, ajo çka ka rëndësi këtu, është për të theksuar që asnjë nga rastet të cilët kanë qenë të vaksinuar
nuk ka pasur nevojë për kujdes spitalor, pra me të dyja dozat, pavarësisht se ka pasur virusin Delta. Ajo që ka vjet re në botë sot, është që në spitale po rritet numri i të rinjve të cilët kanë nevojë për kujdes spitalor. Apo ndodh kjo tek ne? Ndoshta akoma jo, megjithatë kemi të dhëna nga shërbimi infektiv që ka dhe raste tek të ri. Pra, duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe duhet ta promovojmë vaksinimin e të rinjve. Në pikpamja tjetër, natyrisht, ne kemi ndjekur modelet e të gjitha vendeve, jo vetë modelin e Turqisë, të gjitha vendeve të zhvilluara, po edhe modelin e Turqisë që është vaksinuar me Sinovac, pavarësisht se ne kemi pasur strategjinë tonë të vaksinimit, e cila nuk ka qenë kopje e strategjisë së vaksinimit të Turqisë, natyrisht planifikimi për një booster apo për një dozë të tretë, jo vetëm për vaksinën CoronaVac, por edhe për vaksinat e tjera, është duke marrë në konsiderat, dhe natyrisht do të analizohet nga grupi ekspertëve në bazë të së të dhënave që ne do të kemi dispozicion nga studime të ndryshme në botë. Dhe duhet të theksoj diçka, shumë qytetar rendin vetëm për të bërë testin e antikorpeve. Nuk është diçka e cila sugjerohet. Pra, unë sot kam marrë një email nga një qytetar që kishe shkuar në 4 klinika private dhe kishe bërë titrin e antikorpeve. Metodologjit për matjen e nivelit të kundër trupave nuk janë akoma të standardizuara, pra mund t'japin edhe falsitete, të gjitha që po përdoren, përveç disave që janë pranë Institutit Shëndetit Publik dhe që janë duke u diskutuar me organizatën botërore të shëndetësisë, prandaj ju them qytetarëve të vaksinohen dhe të ruhen, të mos rendin pas masit së nivelit të kundër trupave. Kjo është elementi më i rëndësishëm. Në një moment saktuar, pikasa falem vaksine fort. Të gjithë vaksinat e cilat kanë hyrë në Shqipëri, kanë hyrë brënda të gjitha regullave ndërkomtare, janë vaksinat të cilat përdore në të katër anët e botës. Tek ne nuk ka vaksinat forta dhe të dopta, ka vaksina anti-Covid. E thëmë, pse e them këtë logje, sepse shpesh ne harojmë që të bëjmë edhe një biset të vogël, që është efektiviteti vaksinës versus rastit të rënd dhe fatalitetit, sepse këtu ndahet shapin nga sheqeri dhe kjo është historia cilën ne shmangim fatalitetet. Të mos harojmë edhe diçka tjetër, përsa i përket implementimit të dozave booster, ato janë në lidhje direkte edhe me studimet e efikasitetit të vaksinave. Ne në Shqipëri jemi pjesë e një studimi të tillë për personelin shëndetësor, Instituti i Shëndetit Publik, doktoresh Bino dhe grupi po e ndjekin për të parë efektivitetin e asaj vaksine me të cilën janë ndjes trajtuar ose vaksinuar punonjësit shëndetësor, por kjo nuk na pengon për ta bërë edhe në fasha të tjera me përdorimin e vaksinave siç mund të jenë CoronaVac, AstraZeneca, të mos harojmë vaksinat e përdorura tek ne, janë vaksinat cilat kanë kaluar filtrat e organeve regulatore ndërkombëtare, qoftë këto të EMA-s ose të OBSH-s, dhe në rastin e një vaksine të vetme, ka atë që bëhet gjithmonë në këto raste, në eksperienca klinike e përdorimit të kësaj vaksine gjërësisht me numra të mjaftushëm në vëndet të botës. Pra, e rëndësishmë është kemi vaksina anti-Covid, portofolin e kemi të diversifikuar, janë vaksina të cilat kanë hyrë brënda të gjitha regullave, zinxhirin e ftoht të cilin e supervizojmë vetë është nga më të mirët që mund të ketë. Eksperienca jonë, trajnimet në raport me çështjen e vaksinimit, kanë qënë dhe kanë sjellë deri në ditën ku kemi mbritur sot. Historia e vaksinimit masiv në Shqipëri fillon me 28 marsin, pavarësisht nga dozat e para të aplikuara në 11 janar. Dhe fakti që nga 28 marsi deri më sot ne kemi këto numra të cilat unë citova,
tregojnë për një trup specialistësh të mjekësisë dhe një përgjigje qytetare të tillë që e ka çuar ose na ka çuar në ditën ku jemi sot. Faleminderit. Për para saj. Dhe nëse po, si do tjetë protokolli I trajtimit të tyre, do tjetë I njëjtë apo do të ketë ndryshime? Dhe një pyetje tjetër për shkollat, si do të nisin ato dhe a do të ketë një, a ka një, një skenar për të vijuar si që kanë qënë, apo ndoshta me orare të koordinuara si që kemi patur në periudat më të vështira në vendin tonë? Faleminderit. Pashti, përsa përket etiologjisë për shkaktarit rastet që janë në spital të shtruar, ende jemi në informacion dhe sa po të mirët kjo punë, do t'ju jepet për mes ministrisë dhe pytja e dytë që ka lidhje me si do të veproni me këto rastet që mund vinë me delta, sigurisht që patogeneza, pra mënyra se si virusi dëmton trupin me cilën merën pastaj mjekët të klinicistë, nuk kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar vetëm pjesa jashtme. Ne kemi protokolle mjaft të mençur, mjaft të sakta, mjaft të moderne për sa I përket llojit medikamenteve bardhë, cilësisë së tyre, si dhe kemi një strukturë kompozimi të mjekimit e cila rezulton dhe është efikase dhe mjaft e zgjuar, sigurisht. Në rrasë se literatura botërore, në rrasë se spitalet, klinikat më të mirat botës, të cilat ne ndjekim regullisht si ekip, do të kenë modifikimet skemave, apo modifikimet të medikamenteve, sigurisht që në së bashku në Ministrinë e Shëndetësisë, do t'i përgjigjemi, si që jemi përgjigjur dhe tashti, në mënyrë korekte dhe të saktë. Atëherë në lidhje me pyetjen për shkollat, natyrisht të gjitha vendimet tashmë ne I marrim me situatat konkrete epidemiologjike në momentin kur ndodhin. Nëse do të vazhdojmë të jemi në një situatë të tillë epidemiologjike siç jemi sot, padyshim që nuk ka asnjë arsye që shkollat të mos fillojnë normalisht ashtu siç do të fillojnë. Aq më tepër kur jemi përpara faktit që kemi arsimtarët e vaksinuar. Pra, nuk është njësoj situata si që ka që më përpara, sepse më përpara arsimtarët I kishim të pavaksinuar, një kohë që arsimtarët e të vaksinuar, shumica e fëmijëve kanë edhe prindri, gjyshrit, njerëzimet të cilën jetojnë e të vaksinuar, pra situata epidemiologike është ndryshme nga jo, përveç numrave, edhe këto gjërat e tjera, është ndryshme nga jo kur janë marë ato masa për vijimin e shkollës online ose për ndërprerjen e disa. Me gjitha të, të shikojmë se si do të jetë situata epidemiologjike dhe në varësi të asaj do të jetë edhe vendimi për shkollat. Analizuara për variantin Delta, sa prej tyre kanë qënë turist ardhur në vëndin ton dhe në përgjësit, qëfar protokolli ndishet për turistët në vëndin ton, ku karantinohen dhe ku shëmbullon trajtimin e tyre nëse kanë nevoj për një trajtim spitalor? Dhe pyetja e dytë, cilat grupë mosha kanë qënë më të infektuara gjatë kësaj periudhe? Faleminderit. Të cilët janë identifikuar me variantin Delta për këto që po flasim aktualisht, ne kemi dy raste janë nga Mbretëria e Bashkuar, dy raste janë nga nga Gjermania, kemi një rast nga Çekia, një rast nga Spanja, një rast nga Maqedonia, një rast nga Pakistani. Këto janë vëndet të cilat është identifikuar varianti Delta. Një rast nga Pakistani ka qënë pashe një klinike, pra ka qënë si kuadër e një depistimi, kështu që këto janë të dhëna e personave të cilët kanë udhëtuar dhe që kanë qënë në këtë grup të përzgjedhur I cili është dërguar pran Institutit Charité në Berlin. Edhe diçka tjetër nëse do të flisnim për përqindjet,
Në 38% të rasteve, ne kemi, e kemi le të themi nga ky grupim për cilin fol. Ama në 62% të rasteve, moshat nga 16 dhe 76 vjeç, këto nuk kanë lidhje me udhëtime jashtë vendit, thjesht është qarkullim brenda në Shqipëri. Pra problemi duket që në momentin që ne kemi prezencë të deltës dhe shumica në këtë parti mostrash për cilët ne po flasim, 62% që ne e kemi brenda vendit, pra komunikim brenda për brenda, kjo është domosdoshme që të theksojmë edhe një herë që masat duhet që të rimeren me shumë seriozitet. Dhe kur themi masat, unë duhet të theksoj që mbajtja e maskave në mjediset e mbyllura, sidomos supermarkete, vonde ku ka grumbullime njerëzish, në mjediset e mbyllura është e domosdoshme. Komiteti nuk i ka relaksuar këto masa, njerëzit nuk i zbatojnë, lokalet nuk i zbatojnë, pra supermarketet nuk i zbatojnë. Të rivendoset, të ketë një përgjegjshmëri më të madhe nga qytetarët edhe nga pronarët e supermarketeve të cilët të vendosin që këtu hyet me maskë. Është shumë e rëndësishme. Dy rrugë kemi, vaksinimin dhe ruajtjen e këtyre masave të cilat janë të bëshme. Në Berlin dhe kur mund të kryhet analiza në vendin tonë për rastet e variantit Delta. Por gjithë ju po e risjell në vëmendje. Sekuenca genomike është pjesë e punës së Institutit të Shëndetit Publik edhe specifikisht laboratorit për cilin ne po flasim. Pra kjo nuk ndodh vetëm për Covidin, e bëjmë edhe për le të themi shkaktar të tjerë. Por ajo që po ndodh tani që ne flasim, bashkësia ndërkombëtare me disa organizma siç është CDC-ja ka ofruar një kalendar për të pritur mostra të cilat dërgohen nga vende në laboratore të përcaktuara prej tyre. Pra, nga një anë ne kemi këtë le të themi metodologji pune, por nga ana tjetër edhe bashkësia ndërkombëtare ka vendosur në dispozicion që të bëhet sekuencimi. Kjo është për te i kuriozitetit, për te i smundjes. Kjo është e lidhur me atë që quhet shkenca e pastër, në të cilën vlerësohen edhe disa karakteristika të vetë viruse, të cilat shkojnë përkundrejt përmirësimit të vaksinave e kështu me radhë. Do të vijoj, pa diskutim, ne thashë kemi në rutinën tonë jo vetëm për Covidin, ne kemi edhe për shkaktar të tjerë, kështu që do të vijoj. Nuk ka asnjë gjë të re. Mjekim specifik ndryshe nga viruset e tjerë, e rëndësishme është që masat mbrojtëse janë krejtësisht njësoj. Pra, vaksinimi dhe zbatimi atyre masave të thjeshta, të cilat edhe sot u fol për të zbatuar me vendosmëri dhe me rigorozitet, janë mesazhi që duhet të marrin qytetarët. Pra, pavarësisht se kemi një variant të ri Delta, mbrojtja është tërsisht njësoj si ka qenë më përpara, nuk është se ka ndonjë mjekim specifik. Përshëndetje, Armand Mero, Zyrtari i Amerikës. Lidhur me rastet Delta, do të dija nga rastet të cilat janë konfirmuar, sa persona të tjerë rreth tyre kanë rezultuar të prekur? Gjithashtu nga rastet me Delta, përveç atyre që janë konfirmuar, sa mostra të tjera ju i keni të dyshuara? Një pyetje tjetër lidhet dhe me masat kufizuese. Ne po shohim që në gjitha vendet ka një alert lidhur me rastet Delta dhe po rikthehen masat kufizuese. Kemi ne luksin që të vazhdojmë të mbajmë flukset hyrëse në kufi pas një lloj kontroli në të gjitha vendet që kanë dhe një mbulesë vaksinale edhe më të lartë se ne,
kërkohet ose certifikata e PCR-s ose certifikata e vaksinimit, madje të bëjnë edhe testin, por nuk u fi. Ndërkohë që te ne hyn kushdo pa treguar asgjë mbi historikun e tij apo mbi gjendjen e tij. Dhe një pyetje të fundit, ju me të drejtë ishte vazhdimisht për maskat, për i bërin thirrje qytetarëve, por a kanë përgjegjësi edhe institucionet përgjegjëse, sepse vendosja e maskave, me sa di unë, është një vendim i komitetit dhe është i përfshirë në një akt normativ, pra ka dhe institucionet që duhet të ndjekin zbatimin e këtyre maskave, ndërkohë që jemi koshien, praktikisht në asnjë vend maskat nuk mbahen. Faleminderit. Specifike. Përsa i përket mbajtjes e maskave, është vërtet që ka qënë një rekomandim i përsëritur i komitetit, pa diskutim ka dhe një akt normativ, por në atë që ka ne kemi bërë për gjatë këtyre muajve të gjatë, jemi munduar dhe i këtëre kemi bërë me bindjen që nuk mund të ketë pas një qytetari një policë dhe nuk mund të zgjidhësh probleme vetëm duke vënë gjoba. Pa diskutim ka pasur një kombinim edhe të letemi masave shtrënguese nga institucionet të cilat meren me këtë çështje, siç mund të jenë policia ose edhe inspektoriatet, por unë besoj që ky apel i sotëm ka të bëjë me faktin se në mënyrë të natyrshme një situatë epidemiologjike e favorshme, stinë e verës dhe letemi një hares në thonjza e qytetarve, nuk ka asgjë të keqe për ta sjellë në vëmendje. Të gjithë jemi të përfshirë, autoritete shëndetësore, pra nuk po e filloj nga qytetarët, autoritete shëndetësore, autoritete lizbatuse, operator ekonomik dhe qytetarë që kjo gjë të ndodhi. Asnjë qytetari vetëm, asnjë autoritet shëndetësori vetëm, asnjë agjenci lizbatuse vetme nuk mund të çojë në mbajtjen e këtyre masave. Të mos harojmë dhe unë nuk justifikoj askënd këtu. Kjo është një histori shumë e gjatë me efekte psikologjike të jashtë zakonshme, nuk përjashtohet që ne në këtë situatë kemi dhe problematika të cilat kanë prekur shëndetin mendor, them që ky është një apel sot që të gjithë bashkë të rikujtojmë, jo të rivendosim, të rikujtojmë që këto masa duhen zbatuar, se në fakt nëse është delta apo është lambda, për ne pak rëndësi ka, kjo ka për studiusit, ka për autoritetet shëndetësore, por përsa i përket mbajtjes maskave, kjo është një kuatrinon, do thosha unë, shumë i rëndësishëm dhe këtu gjej rastin të apeloj të gjithëve, duke filluar nga autoritetet shëndetësore. Përshëndetje Silva. Atëherë përsa i përket rasteve të cilët kanë shkaktuar edhe të tjera, janë 13 raste të cilët kanë shkaktuar vatra familjare. Pra nga këto raste kemi 13 të cilët kanë shkaktuar vatra familjare, pra që të regon që kemi një infektueshmëri të lartë. Kjo është përsa i përket rasteve të cilët juve kërkuat. Situata epidemiologjike në vend nuk na imponon masa të tjera kufizuese përveç këtyre që kemi, që mendojmë që do ta kontrollojnë situatën, por natyrisht janë masa dhe probleme që ne i shurtojmë në dinamik dhe nëse do të kemë ndryshime do përshtaten edhe këto masa. Pra, nëse nuk ka ndonjë tjetër, unë ju falenderoj sot për prezencën tuaj këtu.